Ulja e ndjeshme e numrit të infektuarve me COVID, por edhe lehtësimi i masave të pandemis nga vendet shqip, ka bërë që hotelierët këtu në Sarand të kenë prishmërimet më të larta për këtë sezon, ndryshe nga viti që lam pas. Saranda ka nisur të pres turistët e parë për këtë sezon. Për të dytin vit e radhazi, operatorët turistik do të ofrojnë shërbime në kohë pandemie. Kemi patur turist nga Kosova, më pak të huaj. Turistët shqiptar nga Shqipëria kanë qënë më të shumët në hotel fundjavën e kaluar. Sezoni ka filluar dhe këto javët e kaluar që kanë ardhë një di grupe dhe Amerikanë që dhe Gjerman, grupe të vogla, po që nga kanë vizituar kanë ardhë. Administratorët e hoteleve thonë se rezervimet për të gjithë sezonin kanë nisur. Pandemia është në zhdukje dhe grupet për rezervime këtë vit në nështuar. Kryesisht në nështuar pjesa të rusë janë italian, në vëndet nordike, që kanë rezervuar individualisht. Kurse grupet janë gjerman, po nuk e kanë konfirmuar akoma. Themi se muajnë qërëshon, duhet të konfirmuar pa tjetë. Deri më tani, shtetet që kam shfaqur më shumë interes për prenotime në Shqipëri, janë Serbia, Europa po thuajse e gjitha edhe Ukraina. Vërtetimet më të mëdha më sakt janë në gusht, më pak qeshori dhe shtatori dhe tetori janë ende të pasigurt. Turistët që kanë rezervuar gjatë periudhës të gushtit janë shtetas italian, më pak janë shtetasit e tjerë, të pakun deri në këtë momente. Pjesa perëndimore dhe veri perëndimore e Europës preferojnë muajt më pak të ngjeshur si që janë qeshori, shtatori dhe tetori. Këtë vit, restorante duhet të zgjerojnë dhe stafin, por nevojat janë të papletësuara. Kemi bërë kërkesa për punojës që kemi mangësi. Nisur dhe nga përmirësimi situatës e COVID dhe ecuria e vaksinimit në vend, shpresojnë që këtë verë të ketë më shumë vizitor. Kemi shpresën se si vjet do të jetë një sezon shumë herë më i mirë se sa sezoni kaluar, por jo në nivelin e sezonit të vitit 2019. Vendi i Sarandës është ndër më të frekuentuarit në jug të vendit. Janë kryesisht të huajt ata që zgjedhin këtë plazh për të kaluar pushimet.